Dita sot nis me kthjellime dhe vranësira kalimtare, të cilat duke ju afra pas ditës do të shtojnë në të gjithë territorin shqiptar, kryesisht në zonat perëndimore ku pritet që të kemi edhe momente të shkurtra me pika shiu gjatë orëve të mbrëmjes. Nata dhe kryesisht dita e martë do të sillin rrebeshje shiu në të gjithë territorin shqiptar, ndërsa dita e mërkurë dhe dita e jetë do të izolojë rreshjet vetëm në zonat veriore dhe pjesërisht në zonat qendrore, ndërsa jugu i territorit do të mbetet me kthjellime. Për sa i përket të premtes dhe fundjavës, do të përmirësoj dukshëm kushtet atmosferike duke rikthyer kthjellimet. Temperaturat e ajrit sot dhe deri ditën e mërkurë do të mbeten në vlera termike 4 vlerat minimale, ndërsa maksimumi parashikohet rreth vlerës 22 apo 23 gradë Celsius, ndërsa duke filluar nga mesdita e sentes dhe në vijnë fundjava do të sjellë rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke qenë se do të kemi qarkullim të masave ajrore nga jugu i Evropës, duke ngjitur termometrin deri në 25 gradë Celsius. Për sa i përket kushteve atmosferike në vendet e rajonit, Republikën e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, sot paraqiten me kthjellime dhe vranësira kalimtare, por mbrëmja shton vranësirat edhe në vendet e rajonit, duke bërë që e marta dhe e mërkura të paraqiten në ndikimin e motit të vranat dhe rrebeshjeve të shiut. Edhe dita e jetë paraqitet me shira të izoluar, ndërsa fundjava përmirëson dukshëm kushtet e motit. Për sa i përket temperaturat në vendet e rajonit, mbeten edhe aty temperaturat e larta, duke qenë se vlerat minimale do të luhaten nga 4-5 gradë Celsius në territorin e Kosovës, vlerat minimale ndërsa maksimumi deri në 18 gradë Celsius, ndërsa në Republikën e Maqedonisë së Veriut parashikohet që maksimumi të ngjitet deri në vlerën 20 gradë.